Njeriu i padukshëm, episodi 3. U lërgova nga shtëpia që digjej, me një ndjenjë fuqie dhe lirie, dhe e shfrytëzova maksimalisht. U argëtova me të gjithë ata budallënj që nuk do ta kuptonin kurrë mrekullinë që kisha krijuar. Disa dhe u hoqa kapelet, i duar trukisja dikujt, lëshoja tingujt të tmerrshëm. Kush është atje? Fantasma! Është një fantasm këtu! Dhe pastaj një ditë, një djalë që mbante një ark me lëng u përplas me mua. Po dalla i gjoru të rëndit aq shumë sa unë qesha. Dhe sigurisht kjo e trëmbi djalin edhe më shumë. Dhe më pas mora disa shishe dhe ja theva të këmbët. Oh, ishte kënaqësi. Unë ndjeva i pamboshtu. Dikush që mund të luatë me njerëzit për rreth, sepse isha i padukshëm. Ti mund ta kishe lënduar keq. Ah, marzi. Unë thjesht po shijoj atë që kishte krijuar mendja ime e shkëlqyer. Por po, nuk zgjati shumë. Së pari, një qen erdhi me vrap drejt meje. Qent mund të perceptojnë aromën e një njeriu që lëviz, edhe nëse ai është i padukshëm. Dhe më pas, disa fëmijë vunë re hapa në rrugë. U desh të largohesha prej andej. Gjithsesi, ishte fillimi i janarit dhe rrugët e ngrira po më lëndonin në këmbë. Unë kisha nevojë për veshje, kisha nevojë për strehim dhe kisha nevojë për ushqim në mënyrë të dëshpëruar. Kështu që pata idenë e përsosur. Atë natë unë hyra në dyqanin Omnium, pikërisht kur po mbyllej. Mora një jelek, një palto, një kapele, çorape dhe këpuc. Tek ambienti i frigoriferve kishte kafe të nxehtë dhe mish të ftohtë. Dhe më pas fjeta në dyshekët komod me batanijet e ngrohtë aq të rehatshme sa nuk e kisha menduar. Magjia e padukshmërisë. Mund të shkoja ku të doja dhe të merrja çfarë të doja. Ose e kështu mendova. Të nesërme në mëngjes, dyqani u hap dhe unë përpoqja të dilja fshehura zi nga shtrati. Por burri në dyqan më pa. Ku sot aty? Dallo! Budallaj lajmëroi të gjithë dhe erdhi me vrap drejt meje. I hodha një karrike dhe vrapova në seksionin e qeramikës. Nuk kishte gjë tjetër veç se poçeve për t'i përdorur si armë. I hodha ato dhe nxitova në depo. Aty hoqa rrobat dhe u bëra sërish i padukshëm. Ah! Ishte e mundimshme. Nuk kisha rroba, këpucë dhe çorape në ato të ftohtë të madh janari. Ah! Tova se padukshmëria nuk ishte e det. Qend mund më kafshonin. Shiu do të kryonte një skicë me ujë dhe po kështu bora. Toka e largësht ose papastërtia do të ekspozonin hapat dhe vendodhjen time. Nuk mund të haja do të asë një ushqim që të mos më bënte të duke shak... grotesk. Pra, çfarë bëre më pas? Më kujtua se në atë zonë kishte shumë dyqane teatrale. Hyra në njërin prej tyre. Por ishte e vështirë, se pronari aty dyqani kishte dëgjim djallëzor. Ai dëgjoi lëvizjet e mia nëpër dhomat të ndryshme të aty dyqan. Madje mori një armë për të qelluar, kështu që më duhet ta sulmoja. E sulmova me një lampadar dhe e lidha me një çarçaf, që ta gjeja atë që më duhej në paqe. E meritonte ai budolla. E meritonte? Griffin, ti ishe ai që shkelte në shtëpinë e tij dhe kishte për qëllim që ta grabisje atë. A nuk e she? Duhet ta bëja. Gjeta rroba, një hund false, një mask, paruke dhe syze të errta. Të gjitha këto më bën të dukesha grotesk. Mjaftueshëm i besueshëm si një qenie njerëzore e gjallë. Zyrtara i kishte rreth 8 shilinga dhe 8 pound. Më në fund, më në fund. Unë isha i pajisur për të dalë në botë. Oh, isha i çmendur nga dëshira për të ngrënë ushqim të shijshëm. Nuk mund të haja në një restorant të mirë, sepse të gjithë do ta shikonin se fytyra ime ishte e padukshme dhe ushqimi i pasim i luar do t'u thonte nga goja në fyt dhe unë do t'dukesha anormal. Kështu që unë shkova dhe mora një dhomë qira. U thash se isha i shpërfytyruar. Keq. Unë hëngra, por kuptova kocinë e asaj që kisha bërë. Padukshmëria mund të më bënte të arrija gjithçka që doja, por nuk do të më lejonte të shijoja asgjë që kisha. Më duhet të gjeja një mënyrë për të ndryshuar atë që kisha bërë. Të bëhem i dukshëm dhe i padukshëm kur të dua. Dhe kemp, kjo është e mundur. E kisha kuptuar, i ka të gjitha. Sa shumë mrekulli ka në ata 3 libra që më ka vjedhur Marvel bashme të gjitha parate mia. Të gjitha parate tua që vënë dhe thuaj. Shiko, kam nevoj për një partner. Ishte marzi nga unë të punoja vetëm për të. Tani duhet më ndihmosh. Unë kam nevojë për para, ushqim, një vend për të punuar dhe një vend për të pushuar.
Më duhen librat e mi mbrapsht. A mund t'i marrësh nga ai budallaj, ai Marvel? Ai njeri është në komisariat. Ai kërkoi që të mbahej atje në mënyrë që të mbrohej nga ti. Griffin, thjesht publikoje punën tënde. Dhe çfarë? Etiketa e një prej zbulimeve më të padobishme në botë. Të qenit i padukshëm ka qenë shumë shkënjyese. Unë dua ta bëj të vlej. Ne ende mund ta bëjmë ato të jetë rëndësishme, Kemp. Ka gjëra të mrekullueshme që mund të bëhen me fuqinë e padukshmërisë. Unë dhe ti së bashku. Ne mund t'i bëjmë të gjitha së bashku. Çfarë gjërash, Griffin? Padukshmëria është shumë e dobishme në afrimin, vjedhjen dhe arratisjen. Unë mund t'i shkoj pranë çdo njeriu që mban armë dhe ta godasi pas dëshirës. Prandaj padukshmëria është shumë e dobishme për të frarë. Padukshmëria mund ta bëjë njeriu të pamposhtur, vendos terror dhe dominon mbi botën. Qyteti juaj duhet të sundohet nga njeriu i padukshëm. Njeriu që mund t'i jap urdhra dhe të vras ata që guxojnë të mos i binden atij. Një mbretëri i terrori që mund të vijë nga një burr i padukshëm. Kush është atje? Tratar! Më the se askush nuk e dinte që isha këtu. Kolonel Adi, polici të cilit Dr. Kemp i kishte shkruar, kishte ardhur në shtëpinë e Dr. Kemp. Ai u trondit kur pa Dr. Kemp që u godit nga një force padukshme dhe u rrëzua nga shkallët. Pasi Dr. Kemp i arriti në fund të shkallëve, forca e padukshme goditi edhe kolonelin gjithashtu. Tera filloi të hapej dhe të mbyllej dhe koloneli u trëmb. Dr. Kemp, Dr. Kemp, a ndihesh mirë? Po, po. Qetësohu, por ne duhet ta ndalojmë atë. Ne duhet ta ndalojmë atë, kolonel. Të ndaloj kë? Na tregoni çfarë dini. Njeriu i padukshëm, ai është egoist, shumë i paqëndrueshëm dhe nuk do të mendoj dy herë para se ta lëndoj dikë për të mbrojtur veten dhe për të marrë gjithçka që dëshiron. Ne duhet ta ndalojmë atë. Por si? Ai është i padukshëm. Thuaj ju të gjithëve të mbajnë shtëpitë e tyre të mbyllura. Sigurohuni që të mos ketë ushqim për ta. Mbylli të gjitha. Fshiuni të gjithë. Dhe merrni qend. Ata nuk mund ta shohin atë, por mund ta perceptojnë atë, ta nuhasin. Dhe mbani mend se ushqimi i pasim i luar shfaqet tek ai. Ai duhet të fshihet pasi të haj. Kështu që vazhdoni të gërmoni çdo gëmush, çdo vend që ai mund të fshihet. Vendosni pluhur xhami në rrugë. Është e keqe, por ai dëshiron të lëshojë një mbretërim terrori. Ai po mendon që t'i vras që të gjithë. Ne do të bëjmë siç thua ti. Unë do të lajmëroj gjithë departamentin për ta. Tani, më një herë. Policët u shpërndan në të gjithë qytetin duke paralajmëruar njerëzit të qëndrojnë brenda dhe t'i mbajnë të gjitha dyert e mbyllura. Shkollat u mbyllën herët dhe të gjithë fëmijëve ju kërkuat të qëndronin së bashku në grupe të sigurta. Pluhur xhami u derdh mbi rrugë dhe të gjitha dyqanet e mallrave u mbyllën. Njeriu i padukshëm ishte zemëruar shumë, sepse sulmoi zotin Wixit, kumbajtin e Lordit Bulldog. Ai u acarua kur zoti Wixit ndoqi shkopin që duket sikur notonte në ajër pak larg tij. Njeriu i padukshëm nuk ishte i disponuar për një kuriozitet të tillë të padëshiruar. Të nesërmen në mëngjes, Dr. Kemp mori një letër. Kemp, ti ke qenë shumë i zgjuar. Ke bërë më të mirën, gati të pamundurën që unë të gjeja ushqim ose të pushoja. Unë i kam të dyja dhe tani filloi mbretërimin e terrorit. Fillon sot. Fillon me një njeri të quajtur Kemp. Tregoj unë autoriteteve se Dr. Kemp do të ekzekutohet sot. Thua ju autoriteteve se nga sot ky qytet i përket njeriu të padukshëm. Lërini të gjithë të bëjnë gjithçka që munden për t'ju shpëtuar, por nuk do të kenë sukses. Më duhet t'i tregoj kolonel Adit për këtë. Këtë çojani më një herë kolonel Adit dhe sigurohuni që të mbyllni të gjitha dyert dhe dritaret e shtëpisë. Pak më vonë dikush trokiti në derë. Ishte kolonel Adit. Shërbëtoria jote u sulmua dhe asaj ju mor një letër. Çfarë ndodhi? Njeriu i padukshëm? Doktor Kempi tregoi kolonel Adit letrën. Do të shkoj në komisariat dhe do të marr sagarët. Doktor Kemp po priste. Në dhomë ishte shumë qetësi dhe papritmas u dëgjua një zhurmë. Një zhurmë e dhunshme. Tani njeriu i padukshëm po përpiqej të hynte në shtëpinë e Doktor Kemp.
zhurmat e goditjes të derës dhe thyrjes të xhamave. Detyruan derisa një sëpat fluturoi në shtëpi. Doktor Kemp vrapoi, për të shpëtuar jetën e tij. Ai ishte i zgjuar. Ai vrapoi drejt qytetit Burdock dhe gjatë rrugës. Sa herë që gjente një shteg të ashpër, plot me strall, gur ose zhavon, ai vraponte mbi të, duke e ditur se një shteg i tillë do të ishte jashtëzakonisht i vështirë për njeriu e padukshëm për ta kapërcyer me këmbët e tij zbathur. Më në fund arriti në qytet dhe bërtiti në rrugë. Njeriu i padukshëm, ai është pas meje. Njeriu i padukshëm. Njerëzit dëgjuan doktor Kempin dhe nxorën shkopin për ta sulmuar njeriu i padukshëm. Njeriu i padukshëm u përpoq ta sulmonte doktor Kempin, por doktor Kempi e kapi atë. E kapa, e kapa. Eli të gjithë, që ta mbajmë. Mbajeni atë. Turma ishte e zemruar. Ata ishin të zemruar me njeriu që kishte vjedhur, gënduar, plagosur dhe trembur kaq shumë njerëz gjatë muajve të fundit. Mjaft, mjaft. Nuk duhet ta lëndojmë atë. Policia është këtu tani. T'ja lëm atyre. Hapeni rrugën! Hapeni rrugën! Policët e kapën dhe më pas papritur, një ndryshim i çuditshëm filloi të vinte mbi trupin e padukshëm. Kockat, muskujt, nervat dhe lëkura, Griffin u bë i dukshëm. Ai nuk ishte veshur asnjë rrobë për të qëndruar i padukshëm, kështu që ndoshta i ftohti e mori ose ndoshta vetë formula ishte disi elmuese. Sido që t'ishte, njeriu jo më i padukshëm kishte vdekur. Një njeri që ishte fizikanti më i madh në botë. Ai duhet të ishte i admiruar dhe i dashur. Përkundrazi njerëzit e urrenin atë. Tre librat që Griffin i kishte dashur aq shumë. I kishte Marvel i egër që tani ishte pronari i bujtinës, njeriu i padukshëm. Policia nuk mund ta kuptonte se kujt i përkisnin ato para. Dai mi dhanë të gjitha parat mua. Unë isha me njeriu e padukshëm për kaq shumë ditë. Marvel nuk ja tregoi askujt tre librat. Ato i fsheu në një vend të sigurt, sepse ai kishte ëndër që një ditë t'i zbulonte sekretet dhe mrekullitë e tyre. Dhe kjo ishte historia e trishtuar e njeriu të padukshëm. Fizikanti Griffin kishte një mendje të shkëlqyer. Por ati i mungonte një zemër e dhemshur. Kjo është arsyeja pse në vend që të gjente mënyra për të përdorur zbulimin e tij të mrekullueshëm, që t'i ndihmonte njerëzit, ai zgjodhi t'i lëndonte ata. Dhe ky është thelbi i jetës. Asgjë, asnjë arritje, asnjë sukses nuk është sukses nëse është egoist, nëse nuk promovon mirësinë, dashurinë dhe lumturinë për sa më shumë njerëz. Një arritje e tillë do të sillte vetëm fatkeqësi.